Ndjenja me vozit këtë motor është ndjenje veçantë. Vitin e kaluar kum pas një aksident tron edhe kum shit me motor edhe me krejt. Po unë që prej vogël kam qenë marak motora. Shënjestër.net. Me krasmina që 6 vite. Ndjenja me vozit këtë motor është ndjenje veçantë. Ka adrenalin, ka edhe rreziqe, por me adrenalinën që ta jep kë motor nuk ka asgjë tjetër që po shkruan. Vitin e kaluar kum pas një aksident tron edhe kum shit me motor edhe me krejt. Po tash që më kthya pet edhe më i fort. Vendet më të mira që vizitojmë me shoqni janë për shembull Lybeteni, shkojmë nëpër Gjeravicë, po edhe venda kemi terren në komunën Kamenicës sa dush, mjaftueshëm. Ato i shfrytëzojmë i dalmi çdo vikend dillë me shoqni. 16 vjeçare, 15 kam filluar me krosa më të mëdha me vozit. Që ky motor që është tash, vlera e tij shkon deri në 10.000 euro kur del nga fabrika. Po pjesët ekstra që shkojnë deri në të, që i ka ky krejt, është ekstra që vazhdojnë, shkojnë deri rreth vlerë 2.000 euro. Po senet më të rëndësishme janë protektorat e makinës, mbrojtje, protektorat e grandës, mbrojtje në dur, mbrojtje në armatizera, mbrojtje në rrotë mramët. Në gjitha onë që është, ka mbrojtje secili vend. Gomat zakonisht 3 dile, 4 goma do të mundroj re. Po vlera prafërsisht e gumave që vendosmi na 2 copa janë 200 euro. Brendet më të mira motorave është kë, KTM, Husqvarna dhe gaz, me 1000 jem. Po me motorista zakonisht këtë Kosovën, në çdo dile nuk jemi në çdo tim vend, shkojmë musafer me një fjalë te njëri tjetri, zakonisht kalojmë mirë. Në gjitha vendet, këtë vendet e Kosovës kalojmë shumë mirë. Po ashtu kemi shokë edhe në Shqipëri, edhe atje kalojmë shumë mirë. Në Kosovë janë rreth 4000 motorista që vozitin kras. Shënjestër.net.